Lidhja Sara Berishës dhe DJ PM është një prej atyre që ngjall kurreshtja. Kohët e fundit ata kanë folur për dëshirën për të bërë prindër, por ende asgjë konkrete. Gjithsesi duket se ka ardhur një tjetër hap në marrëdhënien e tyre. Një video e publikuar nga Sara Berisha ka ngjallur dyshimet e ndjekësit. Në dorën e influencerit shihet një unaz me diamant dhe ky detaj sipas ndjekësve të saj tregon se çifti është fejuar në fshehtësi. Ndonse nuk kanë deklaruar asgjë konkrete deri atëherë, na mbetet të presim.